Kujdesi social tashmë ka kaluar në varësi të Ministrisë së Shëndetësisë, megjithatë puna në Drejtorinë e Shërbimit Social Shtetëror në Shkodër do të ketë të njëjtin fokus dhe aktivitet sipas objektivave, të vendosur në nisje të vitit dhe prioritetet e mëparshme. Lajmi pohohet nga vetë drejtoria Valbona Tula, e cila thotë se kjo drejtori ka prioritet implementimin e skemës së re të ndihmës ekonomike, si dhe verifikimin dhe planifikimin e shërbimit social për 5 bashkitë e këtij qarku. Dua të them që kemi të reforma të tjera të rëndësishme në shërbimin social, pikërisht implementimin e skemës së re të ndihmës ekonomike, implementimin e skemës së re të aftësisë kufizuar dhe fuqizimin edhe më shumë të sektorit social. Po t'i referohemi këtyre tre gjërave që ne në të vërtetë po punojmë intensivisht, po presim nga momenti në moment për fillimin e implementimit të skemës së re të ndihmës ekonomike, ndërsa te aftësia e kufizuar jemi drejt përfundimit total të skanimit të gjithë dosjeve të paaftësisë. Dhe kjo është tetë e rëndësishme sepse për herë të parë shërbimi social do të ketë pikërisht të gjithë dosjet e përfituesve nga shërbimi social i pacientëve, të cilët marrin pikërisht shërbim nga kjo drejtori. Dhe kjo është tetë e rëndësishme. Ndërsa pjesa tjetër që është fokusuar drejtoria rajonale për deri në fund të vitit do jetë pikërisht po punojmë kokë më kokë me 5 bashkitë qarku të Shkodrës në lidhje me verifikimin tashmë dhe planifikimin e të gjithë shërbimeve sociale në të 5 bashkitë qarkut, që do thotë pavarësisht se shërbimi social shtetëror me anë të drejtorive rajonale bën monitorimin e zbatimit të legjislacionit, por nga ana tjetër ne jemi pjesë e përbashkët e planifikimit të planeve sociale të bashkisë. Tula tha se për herë të parë për personat të cilët përfitojnë nga pagesa e paaftësisë ka dosje të plota, teksa po mendohet për përmirësimin dhe shtrirjen më të gjerë me shërbime për kujdesje dhe politika sociale. Shërbimi social shtetëror ka për mision zbatimin e politikave, legjislacionin e ndihmës ekonomike, pagesës për personat me aftësi të kufizuar dhe shërbimeve shoqërore në të gjithë vendin.